Dervish Asi abuzoi seksualisht me 16 vjeçaren ish myftiu i Tiranës, nuk duen lejuar të përdoret feja si justifikim. Policia e Tiranës ka vënë në pranga 42 vjeçarin Dervish Asi pasi akuzohet se ishte tutor i një vajze të mitur, sa kaq mbi 42 vjeçarin rëndon akuza se ka kryer marrëdhënie seksuale me një 16 vjeçare të cilën e prezantonte si bashkëshorten e tij të katërt, një histori e pazakont për një mjek besimtar i cili bashketonte me 3 gram në kryeqytet. Kirurgu aplikonte në mënyrë të palishme një jetë poligame dhe e prezantonte të miturën si gruan e tij të katërt. Gjithashtu, mësohet se 42 vjeçari kishte hapur një grup në rrjetet sociale ku shpërndante video erotike me gratë e tij. Lidhur me këtë ngjarje trunditëse në një intervistë televizive, ka folur edhe ish myftiu i Tiranës Ylli Gura. Duhet të mos kufizohemi në këtë rast vetëm në gjykimin seksual. Në vlerësimin tim kemi një zhbërje të vlerave dhe kjo jo vetëm në aspektin personal, por edhe në aspektin seksual, kulturor dhe në aspektin fetar po ashtu. Kjo sepse veprime të tilla, jo humane dhe jo fetare, që edhe duke shpërndar edhe videot në një grup virtual është përtej çdo logjike. Nuk ka asnjë libër kurani që ka zbritur në tokë asnjë citat që e këshillon apo e udhëzon një gjë të tillë. Dhe kjo jo vetëm në Shqipëri, por kudo ku të pranohet një marrëdhënie me një vajzë 14-15 vjeçare dhe aq më shumë që shpërndante video të marrëdhënieve. Por unë i qëndroj një zhbërje të të gjitha vlerave fetare në të gjitha nivelet. Kjo është një skllavëri e këtij shekulli. Të tillë autor u duhet që e vetmja mënyrë për ta justifikuar këtë makabritet të përdor fen dhe kjo nuk duhet lejuar, është shprehur ish myftiu i Tiranës Ylli Gura.